Ouais, donc c'est ça, t'as une carrière intime qui a commencé si handballiste actif Gjilan, le club n'a pas été mais bonjour, qui a bâti gara shumë të succès en Yougoslavie, dhe garat krahinore. Dhe me pas gjitha tyre aktivitetet që i pata të sukseshme me Bozhurin Gjilani, fati e dashte që karrierën të vazhdoj në Gjermani, në Mirbetsofen të Gjermanisë. Si tam ishte shumë knatësi në atë kohë në Bozhurin, sepse si juniorë dhe deri në ekipin e juniorëve, më kujtohen si sot lojrat e para, kur i bara me ekipin e juniorëve në Prizren, dhe si dhe loja e fundit në kualifikimi për kampionat për futin e Ligën e 2 të Jugoslavisë në Shkup, kundër Borejtës, Tito Velesit dhe Zeligjtarit Nishit. Ishin ato që deri sot nuk mund t'i harrojnë kujtimes që e filluan këtë karrierën të time të bëshme.